Ju e dini, gjithë bota që Hip Petrol është sponsor i Folship Show-t edhe pronari i kësaj kompanie është një burr shumë njëri i mirë dhe shumë njëri fisnik dhe bujar dhe i dashur dhe me kom në tokë. Kështu që unë e kam një mik shumë të mirë, Ibrahim Bucaliu, është mik shumë i mirë dhe jo, s'ka mujtë kur qysh mu shmangë pa e thirë në telefon, edhe Ibrahimin ta pysim edhe jërë, ta dim nuk jemi të sigurt, do e kapin, s'do e kapin, kanë valë, s'kanë valë, ndodhen në Kosovë apo jo, mirë por, do provoj, e kapim duket. Më duket Ibrahimi është në linje. I dashur Ibrahim? Alo. Kamerën të lutëm, jemi live nga emisioni Folship Show. Një gjohemi apo jo? Po të gjohemi apo në dëgjon? Une po të një gjohemi, por në qofë se mundësh kamerën për neve ta lëshosh edhe shikohemi. Shumë dëpë të më dëgjohet. Shumë dëpë po dëgjohet. A, bravo! Përshëndetje i dashur Ibrahim Bucaliu, pronari i Hip Petrolit dhe i hotelit të më të mirë në Kosovë, Emerald. Mirë mbroma, mirë se gjetëm. Mirë mbroma, mirë se naftuat. Ku ndodhesh në këtë moment i dashur? Unë e desha me të fut në linje pak me bisedu me ty se si po shkon puna biznesit tonë, sepse ke shumë punëtorë të punëtuan në Kosovë dhe qëfar ka ndodhur? Kenja mbi 200 i kenë hotel, mbi 400-500 i kenë për karburante, pra du të dim ose nuk e di sa, 1000 e sa punëtori kenë total. Si po shkon? Pikë shpari, falenderoj shumë, për atë që ju ka shku e mendja keni me duhe edhe jo, shini me diom jashtë Kosovës, mirë po gjithmonë të e pas mendjen edhe të ne këto. Normal si gjithmonë edhe si çdo shqiptar në Kosovë, po e flasim edhe në Shqipëri, po flasim drejt për drejt për në Kosovë, ajo që po ndodhë në tërë botën është edhe të ne. Do më honë, ne animik im sheft, i gjithë shqiptarve, edhe tash jem në karantinë shtëpjake. Po. Gjithmonë të ju preferuë regullave të Ministrisë së Shëndetësies edhe që vesh dy javë dhe mund jemi pa lëviz në shtëpi. Vetë ti personalisht je mirë, familja jote janë mirë gjithë? Mirë, falënderit, familja mirë është, familja e ngushtë mirë është. Mirë po, nëse flasëm për biznesin, nuk është ndoshta, por në Hip Petrolli numëron diku 1300 e sa punëtorë. Punëtorë që janë gjithë me kontratat, gjithë në sigurime, edhe prej datës dikon 12 mars, Hotel Emeraldi ka nëllë funksionin komplet, dëmon nuk ka mosafer, aty janë 200 punëtorë, edhe në 17 pika, ku janë 17 pizzeri, restorane, e ku aty janë 500 punëtorë funksionë, ata prej datës 12 nuk kanë qenë në punë. Dihet prej vendimit që ka marrë, që e për nejo shumë jashtëshëm. Kam dëgjuar që punëtorët edhe pse nuk janë në punë, rrogat i kanë marrë, më duket, i dashur. Po, rrogat, në mënë, kanë marrë për mujnë marrës komplet, 100% rrogat që kanë pasë, që në mënë dikon 540.000 euro është në total rroga e punëtorëve. I kanë marrë mirë, po nëse bashdo një gjendje tjilë, sigureshe nuk mund të t'i përbaloj asë Ibi, asë Emeraldi, asë kërkosh qaj. Më falë edhe njerë se një në mësume në i gjurë shifrat vogla. Edhe jërë sa ishte shumë rroga mujore punëtorve? Dhe mund, për 1300 punëtorë, ne kemi pague për mujën mars 540.000 euro. Rroga totale. E kjo rrogë pague gjdo muaj, apo? Gjdo muaj. Gjdo muaj 540.000 euro. Tanim të kohë krize i dashur, qeveria ka marrë masa në shpërblim ose në ndihmë ju arë bizneseve? Flitët për mes medjav që e ka marrë në ndihmës, po me sa ne po e kuptojmë sigurisht që nuk do tjetë e mjaftushme, nëse vazhdojnë kjo gjendje sigurisht jo, sigurisht nuk ka me pas shansë me mbjetue, se du të regeneroj, për t'ju dhonë paga punëtorëve. Absolutisht.
edhe presëm shohëm që apo ndodhë, po në normal tashtë. Nuk mund kërkon, ju në Zvicër edhe si shtetë, jeni shumë matë organizumë, shumë matë nivel tjetër, po për ne vashtë primore ta te i kalojmë këtë. A keni në i datë, a keni në i datë të deklaruar nga qeveria se kur mund të hapet biznesi për sëri, da shurjurën? Jo, nuk kemi kur farë informate. Ajo që ka po e flasë për biznesin të onë, do mund pikat e karburanteve, larga saj që të krahasohem me mantidh barë që ata janë heroj të kohës, farmacist e krejt mirë po, nuk po muj me dëgju kërkon prej medjave, institucioneve që edhe punëtor që punojnë për mesh në për pikat e karburanteve në 24 orë. Nuk është kur farë interes që ajo mirë po janë të detyrum, se ke rindime shpejt do naft, i policijës do naft, i mjekve atyne që shkojnë për punën e vetë doj naft, a unë gjithmonë e thëmë, nafta për shtetin është i kur gjaku në trupin e njëllut, që s'mon të funksionoj. Definitiv. Trupi njëllut pa gjak edhe shteti pa naft. Ajo pak po mbrëngosht nuk e cek kërkosh. Tani, vetëm edhe e i pyetje të lutëm, karburanti është mbyllur total, dhe më thënë nuk ka është... Jo, nuk është mbyllur, ata punëtor që po sakrifikojnë. Po, të kuptaj. Ata po do të detyrimisht, dhe më njën të obligume që janë punëtor në përpikat karburante, edhe neve po në mundon nuk përmenë, në ata kërkon, njërë po edhe unë e thonë që edhe ata jënë një doj herojnë të kësoj kuhe. Te kuptoj, absolutisht po. Vetë personalisht ku ndodhesh i dashur? Unë në shtëpi. Në shtëpi. Në shtëpi tonë, okej, bukur shumë. Atë në shtëpi. Gjithmonë në shtëpi, po prej asaj që po nuk po e ndi veten mirë, duhet me dalë me i vizitue edhe punëtorët në përpika se mos ta ndjen veten ata të vetmuar në këtë situatë. Bravo, por në fakt unë të këshilloj edhe ty që të rrish në shtëpi, sepse kjo është që s'mund është ti me ndimu asun me ndimu dikujnë asot. Se të gjithë jemi një loj para kësaj lufte, kështu që se cili du të kujdesim për... Në qovë se kujdesim i për vetëm, kujdesim edhe për tjetrin. Të kuptoj plotësisht, unë e kuptova që adeshe me thonë ti, por ndoshta nuk mund është me ndimu kërkujnë asot, as ti asun as kërkush. Përveç mjekësis, fjalla. Oshte vërtet, po nuk moj me ndi vetën mirë, kur ata punëtor në natën, ditën, në gjdo ko, janë prezent, nuk du të ndin vetën, normal me kretë pa ishë, dhe mon, prej ditës pari kanë maskat, kanë dorëzat, kanë përgatitjen të kompletume. Mirë, po, është një loj, jo, për një sakrifice madhe dhe qëndrimi i tyne në vend funës. Të kuptoj. Atëherë i dashur Ibrahim Bucaliu, shumë falinderit që gjetë e kohë të lidhësh me neve, pata dëshirë të futëm i pak të bisedojmë për shëndetin tëndë mas pari, pastaj për biznesin tëndë. Ju lutëm, jam shumë mirë njës që edhe në këtë situatë, në këtë gjendje, diaspora, po e thamë, e ka vëmendjen të ne. Absolutisht, gjithmonë. Kalofshit mirë, se kjo një smundje globale, nuk është vesh Kosovë, është globale. Ashtë globale. Po të jo është pak një arsye që normal jemi me kushte tjera. Po, kushtet janë pak më ndryshe, por virusi është i njëjtë. Shumë respekti, dashur. Falemderit shumë. Të përshëndes, miru të kofshim, pa maska, pa disinfekcion, pa doreza në Kosovë. Dash zoti, shumë respekt. Dash zoti. Të përshëndes, inshallah bëhet mirë edhe për biznesin tënd. Shumë faleminderit. Respekt. Ishim me të nderuarin mikun tim Ibrahim Bucaliu, i cili e meriton një big up sepse është burr zotni.